Mi brama, ju përshëndes në të orë të vonë nga shëmbimi infektiv, aty ku është numri lartë i shtuar i pacientëve në të infektuar nga Covid-i. Duja të japë një informacion të shkurtër lidhur me situatën e personave të shtuar në shëmbim. Natyrisht që kemi forma të mesme dhe forma mjaft të rënduara dhe një numër të shtuar në pacientësh në shëmbim. Natyrisht, lajmë optimist është edhe numri i personave të shëruar nga shëmbimi ynë. Me gjitha të, kam tërtu për të dhënë një informacion të shkurtër. I gjithë shëmbimi ynë, mjek, infermier, kryinfermier, sanitar, reanimator, imazherist, ata që kërën ekzamenimet imazherike, janë të gjithë në krye detyrës, 24 orë në 24 orë, por duhet të rrisë sensibilizimin e popullatës. Kur më duhet të rrisë në Tiranë për të ardhur në shërbim, shikojmë njerëz të rrëkuar dhe them është e tmerrshme që këta nuk e dinë se ç'bëhet luftë në shërbimin infektiv. Të nderuar njerëz, qëndroni brenda, sepse është gjë më e vogël që mund të bëni dhe ky është shërbimi i madh që mund t'i bëni shëndetit tuaj dhe familjarëve tuaj. I bëjthirje atyre që kanë sëmundje kronike, pensionistëve, të qëndrojnë kategorikisht në kusht të shtëpije, mos të dalin sepse janë grupi më i rrezikuar për të infektuar nga Covid-i dhe pikërisht për të kaluar një situatë më të rënduar. Ne jemi gjithmonë për ju, por juve bëni atë që e mendoni sakrificë, qëndroni në kushte shtëpie. Faleminderit.